Kremtojmë ditën e shkollës. Faleminderit drejtoreshës. Dhe mësimdhënësve që me punë arritën çdo sukses. Nga kjo shkollë dolën shumë figura që na bëjnë krenar. Shkolla Asdreni është emblema dhe krenaria e qytetit të Pejës. Në bankat e shkollës mësuam shkronjat, numrat, mësimet, vlerat e jetës. Mësues dhe arsimtar. Ndër vite gdhendën histori e kësaj shkolle. Kujton herën e parë kur erdhëm në shkollë? Po, ishim të emocionuar për tani ndihemi si në shtëpi. Në këtë shkollë kemi mësuar shumë dhe kemi bërë miq. Sot do të tregojmë pse duam shkollën Asdreni.